Një ngjarje rënd është shënuar mbrëmjen e shkuar në aksin rrugor Elbasan-Cerrik ku shtetës ja Mimoza Kasa ka humbur jetën. Ndërkohë shoferi i autobusit në të cilin udhëtonte 47 vjeçarja ka rënë në prangat e policisë Elbasanit, pasi dyshohet si shkaktar i vdekjes të 47 vjeçares. Sipas asaj që informoi policia Elbasanit, rezulton se shtetasi identifikuar si Dritan Pasha 49 vjeç, banues në Elbasan, në fshatin Tregan të bashkisë Elbasanit, duke drejtuar mjetin tip autobuz, ka kryer manovra të rrezikshme dhe përpasoj është rrëzyer nga autobuzi pasagjerja Mimoza Kasa 47 vjeç, banuese në fshatin Jagodin të Elbasanit. Fatkesisht ajo nuk mundi që të mbijetonte plagëve të marra dhe ka ndërruar jetë disa orë më pas në spitalin rajonal të Elbasanit. Mbetet e paqartë se si ka ndodhur saktësisht ngjarja dhe si ka përfunduar jashtë autobuzit Mimoza Kasa. Sipas burimeve në automjet ndodheshin rreth 15 persona të cilët me dëshmitë të tyre do të ndihmojnë në zbardhjen e plotë të ngjarjes e cila fatkesisht u mbyll me një jetë të humbur.